Libani është sulmuar 9588 herë nga ushtria izraelite që nga shpërthimi I raundit të fundit të konfliktit palestinez o izraelit në tetor 2023, duke rezultuar në 2229 të vdekur dhe 10380 të plagosur vetëm në Liban, sipas statistikave të fundit. Ushtria izraelite vijoi të godas objektivat e Hezbollahut në Liban të Bremdën. Forcat e përkohshme të kombeve të bashkuara në Liban bën të ditur se dy paqëruajtës të OKB-s ishin plagosur. Kjo është hera e dytë brenda 48 orëve që selia e forcës së përkohshme të kombeve të bashkuara në Liban goditet nga shpërthimet izraelite. Presidenti I Shteteve të Bashkuara Joe Biden I kërkoi Izraelit të mos godas paqëruajtësit e OKB-s gjatë kryerjes së operacioneve kundër Hezbollahut në Libanin Jugor. Presidenti francez Emmanuel Macron përsëriti thirrjen e tij për t'i dhënë fund eksporteve të armëve në rripjen e Gazës dhe Liban, duke shtuar se ky ishte mjeti I vetëm në dispozicion për t'i dhënë fund konfliktit në Gazë dhe Liban. Kjo nuk është në asnjë mënyrë një thirrje për të çarmatosur Izraelin, por një thirrje për të ndaluar çdo destabilizim në këtë pjesë të botës. Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez deklaroi se duke pasur parasysh ato që po ndodh në Lindjen e Mesme, është jetike që komuniteti ndërkombëtar të ndalojë furnizimin me armë për qeverinë izraelite. Creo que es urgente. Unë besoj se është terbësore. Në dritën e gjithçka që ndodh në Lindjen e Mesme, që komuniteti ndërkombëtar të ndalojë eksportimin e armëve për qeverinë izraelite. Kjo është urgjente. Dhe këtë apel do t'ia bëj të gjithë komunitetin ndërkombëtar që në fillim. Në të njëjtën ditë, kryeministri I përkohshëm libanez Najib Mikati tha se qeveria libaneze I kërkoi Këshillit të Sigurimit të OKB-s të miratonte një rezolutë për një armë pushim të menjëhershëm mes Izraelit dhe Hezbollahut në Liban.